Jam shumë njohur sot në këtë ditë parë të vitit për gjithë uniformat, bluzat dhe bardha, uniformat e policisë, të gjithë ata që kanë gdhir natën duke pastruar, dhe qyteti sot është gdhir më i pastër, më optimist, më entuziast, po mbi të gjitha prej bebushve që janë shtuar Tiranës. Dhe më vjen mirë që ne kemi pasur Laelin, djalin e parë, Nadian, vajzën e parë, duke filluar që nga minuta e parë e këtij viti. Kështu që kemi nisur mbar me qytetar të rinj të Tiranës që besoj do e bëjnë Tiranën më të mirë kur të vi koha atyre. Detyra jonë është që derisa të rriten, ne sigurohemi që jemi kryet detyrës. Dikush si kryetar bashkie, dikush si drejtori spitali, dikush si mjek, si infermiere, nëse secili bën detyrën e vet, ne mund të kemi qytetin e ëndrave tona. Kjo që më jep shumë shpresë, fakti që pothuajse pa shkuar mes ditës në të dy maternitetet e Tiranës kemi në total rreth 20 bebush të rinj. Edhe them që një qytet që vazhdon dhe rritet është një qytet që ka shpresë, edhe besoj që më e mira për Tiranën edhe për Shqipërinë është përpara. Kështu që gëzuar 2018-ën dhe mirënjohje të gjithë atyre që e gdhin brëm duke shërbyer. Shumë faleminderit. Kështu që sot një mirënjohje të veçantë për gjithë kolegët e policisë bashkiake, për gjithë kolegët e zjarfikseve, për gjithë ata që do të pastrojnë gjithë natën. Unë besoj që ky qytet ka treguar se kur secili bën detyrën me rigorozitet dhe secili shërben dhe jep maksimumin për komunitetin, atëherë kjo prodhon një qytet shumë herë më solidar dhe shumë herë më funksional. Kështu që për Tiranën që duam një 2018 sa më të suksesshëm, dhe faleminderit gjithë djemve dhe vajzave që me uniformën e bashkisë apo të shtetit shqiptar na shërbejnë çdo ditë.